në lidhje me zbardhjen e ngjarjes së ndodhur me 30 mars 2019 në qytetin e Shkodrës, ku mbetën të vrarë dy vëllezër, nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit u njoftua se u ngrit një grup i posaçëm hetimor në bashkëpunim me drejtorinë vendore të policisë Shkodër dhe në drejtimin e prokurorisë Shkodër. Operacioni policor i koduar Livadhe u finalizua me ekzekutimin e urdhrave të ndalimit të datës 25 prill 2019 të lëshuara nga prokuroria pranë gjykatës shkallës para Shkodër për ndalimin e shtetësve me iniciale AS 29 vjeç, lindur dhe banues në fshatin Mjet, bashkia Vaudejës, i dyshuar për veprën penale, vrasje me paramendim kryer në bashkëpunim, si dhe MR 23 vjeç, lindur dhe banues po në fshatin Mjet, bashkia Vaudejës, i dyshuar dhe ky për veprën penale, vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim. Sipas policisë, është bërë shpallje në kërkim e shtetasit me iniciale IL 26 vjeç, si dyshuar i kryesor për veprën penale të vrasjes, si dhe shtetasit DB 29 vjeç për veprën penale për krahje autorit të krimit. Vjen operacioni për gjetjen dhe kapjen e tyre. Policia thekson se pas hetimeve intensive të kryer në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës shkallës para Shkodër, rezulton se shtetasit e lartë përmendur kanë planifikuar, organizuar, si dhe kanë kryer në bashkëpunim këtë vrasje.